Përshëndetje të gjithëve në këtë emision të radhës së ciklit të Nektar. Rrisia e përditshmërisë tonë, rrjetet sociale, e kanë potencuar akoma dhe më shumë sot sfidën e dialogut, sepse ato në një farë mënyrë kanë bërë një testim dhe e kanë futur njeriun që e ka dialogimin pjesë të natyrshme të qenies tij në një sprovë jashtëzakonisht të madhe. Tematik e këtij emisioni do të jetë pikërisht sfidat e dialogut. Njeriu në qenien e tij ka brenda dhe dialogimin në shumë nivele, dialogimin me shumë element, siç ka dhe dialogimin me veten, sepse kemi dhe atë shprehjen të sillesh mirë me veten. Kështu që ne e konsiderojmë shumë të rëndësishëm që t'i kushtojmë disa minuta pikërisht këtyre sfidave të dialogut sot, sepse nga dialogu jo i mirë, burojnë më pas në efekt zinxhir të gjitha problematikat sociale, deri dhe ka luftra që kanë shpërthyer për një fjalë goje. Dhe e kundërta, nga një dialogim, nga një etik e dialogimit, janë mbyllur probleme shumë të mpreta, siç i shikojmë sot për shembull në negociatat që zhvillojnë palë armiqësore, por që janë të bazuara, i thrasin etikës së dialogimit për të rregulluar çështje jashtëzakonisht, ndoshta me shekuj të parregulluar dhe të mbetura në armiqësi që kanë krijuar armiqësi midis kombeve. Për ta trajtuar këtë temë, kam hoxhën e nderuar Enis Serama, që gjithmonë në emisionet tona na sjell dhe na i rregullon pak, na i përcjell në mënyrë shumë të kujdesshme dhe me shumë shembuj konkret atë çka është më e mira për të përcjellë, dhe njëkohësisht do të kemë nga shoqëria civile Besart Pecin, që është një aktivist civil dhe një qëmtues mjaft i imët i mënyrës se si sot ndërtohet dialogu ndërnjerëzor, por kemi pastaj edhe dialoge ndërshtetërore, ndërinstitucionale. Faleminderit që u kam në studio. Enis, si mund të përkufizohet dialogu? A ka një përkufizim nga pikpamja islame dhe më pas se çfarë rëndësie është vënë dialogut në kumtin fetar? Fillimisht ju falenderoj për ftesën edhe për trajtimin e këtyre temave të rëndësishme që padyshim synohet përmes tyre përmirësimi i shoqërisë, ndërtimit të saj dhe luftimit të dukurive të ndryshme negative. Dhe në kuadrat e këtyre përpjekjeve padyshim se dialogu zë një vend të rëndësishëm. Është një mirësi e Zotit që dialogu ka filluar ende pa ardhur njeriu në tokë. Kështu Kurani e përmend dhe këtë mund ta shpjegoj edhe pak më vonë. Mirë po, kur bie fjala tek përkufizimi, nuk jam ekspert i përkufizimeve shkencore dhe akademike, mirë po dua që të përmeni elementet e një dialogu të mirëfilluar. Dialogu është përpjekje njerëzore që duke u shërbyer me argumente të caktuara të arrijmë deri te një e vërtetë që na mungon dy palëve. Dialogu ndonjëherë është një manifestim i dobësisë së njeriut, i cili ka nevojë gjithmonë për palën tjetër që të plotësohet. Është një emet ose është një manifestim i tëmeteve të njeriut që gjithmonë tregon për domosdoshmërinë e të komunikuarit me tjetrin. Dialogu tregon se sa është i rëndësishëm tjetri. Dialogu tregon se sa është e nevojshme shoqëria, sa është e rëndësishme shoqëria e kështu me radhë. Prandaj edhe do kunis nga kjo, Zoti Xhelal Xhelalu na përmend në Kur'an një dialog të rëndësishëm, edhe pse bëhet fjalë për kushtimisht palë të pabarabarta, por megjithatë zhvillohet mbi frymin e një dialogu. Zoti Xhelal Xhelalu kur vendosi me e kriju Ademin alayhis salam, ja prezantoi melekëve këtë vendim. Ai zakonisht merr vendim pa u konsultuar nga Zoti i Gjallësisë. Ai nuk e pyet askënd për çfarë bën. Ne pyetemi, nga sa është i gjithdijshëm. Por ja që është interesant te krijimi i njeriu filloi me dialog. Allahu i tha melekëve, do të krijojnë tokë një mëkëmbës, një krijesë që do të trashëgohet me përgjegjësi dhe me privilegje dhe benefite të shumta. Melekët pastaj ja kthyen Zotit apo. Dhe këtu është ajo esenca e këtij dialogu që i parapriu krijimit të njeriu. Dhe nuk është e rastësishme që dialogu është zhvilluar pikërisht në kontekst. Pra që ka një dialog në këtë piknisje të jetës njerëzore, po. Pastaj edhe kur u krijua njeriu, Zoti Xhelal Xhelalu
dieta, historia, historia e krijimit të njeriut, Ademit alayhis ja mësoi, domethënë, emrat, e futin në xhenet dhe pastaj si pasojë kur gaboi Ademi alayhis u zhvillua një dialog mes Zotit xhallal xhelalu edhe kujt? Ademit alayhis. Atë kam thënë mos më ngren nga kjo pemë, atë kam thënë se kjo është kështu, Ademi tha o Zot më fal, u bën një falloj diskutimi. Andaj, domethënë, edhe para krijimit, po edhe kur të gabohet, gjithmonë Zoti na ka mësuar që të bëhet dialog. Dhe kështu vazhdoi kultura, domethënë e dialogut të merr rrjedhën e saj në historinë njerëzore dhe ishte pjesë përbërëse çdo shpallje. Nuk ka shpallje që Zoti xhallahu ala e dërgoi në tokë, nuk ka pejgamber e që nuk e pajisë edhe me këtë vlerë. Domethënë që të dialogon, të diskuton me njerëz, merr mendime dhe ti shpreh dhe ofroje ofertën tënde që ajo të jetë e mundshme dhe e kapshme për njerëzit. Derisa erdhi Muhamedi alayhi salatu wasalam. Kur erdhi pejgamberi alayhis, misioni i tij filloi me dialog. Kur i mblodhi njerëzit në Safa dhe Merwa, u tha, nëse do të them se pas saj kodre vjen një ushtri, a keni me besu? Ata thanë po. Nëse ju them kështu, është një, filloi prezantimin e misionit të tij mbi bazën e një dialogu shoqëror. Dhe aty pikërisht e bëri ofertën e misionit të tij. Dhe kështu vazhdoi. Dhe Muhamedi alayhis salam është më një shembull i mrekullueshëm i dialogut. Ai dialogonte edhe me njerëz shumë të rëndom, të thjeshtë, që ndoshta edhe nuk përfaqësonin as në një nivel caktuar akademik apo intelektual, megjithatë i mirëkuptonte, me ta diskutonte. Dhe është një shembull konkret për ta përmbyll këtë prezantim të kësaj pjese të parë në këtë pyetje, një djalë i ri erdhi tek Muhamedi alayhis salam. E paramendo vëllëndruar në mirë çfarë kërkese po bën ai dhe sa i hapur për dialog, edhe pse kërkesa ishte shumë e ulët, veçanërisht kur bëhet fjalë për Muhamedit alayhis salam. Ishte në ndaj pejgamberit alayhis salam, ishte ndaj publike, dhe ai tash po shpjegonte mësimet e Islamit, erdhi një djalë i ri dhe po kërkon që të afrohet. Po sa e përfundoi pejgamberi son fjalimin, tha ku mbet djaloshi që donte të pyeste? I thanë ja ku është fjalën. Afrohet tha këtu afër. Urna. Tha i dërguari i Allahut, a më jap leje për marrëdhënie intime jashtëmartësore? Ishte djalë i ri pa martuar, epshi kishte vërshuar tek ai dhe kërkonte një lloj lejimi që të bënte. Kjo padyshim nëse e kthen në atë situatë është me të vërtetë shumë e vështirë. Si po kërkon nga pejgamberi son diçka të atill, spaku tek kishte bërë me ndërmjetësues, me çu letër, apo kështu të marr drejt për drejt në ndaj publike. Dhe pejgamberi son nuk i tha, nuk bën, e ndaluar është, çfarë po pyeti kështu absolutisht. Shikoj, e shndroi këtë në dialog. Mirë, atë po e kthejmë në diskutim për këtë kërkesën tënde. Dhe pastaj pejgamberi son e pyeti, këtë që po e kërkon ti, realisht është një kërkesë që i drejtohet, domthonë ndoshta motrës ndokujt, gruas ndokujt kështu më. Mirë, po e kthem tash në nivel tjetër, po të kishte bërë kërkesë dikush tjetër, ti do të ishe i kënaqur. Jo ja Rasulullah, nuk jam i kënaqur. E bindi me dialog. Dhe hiku dur nga kjo kërkesë, pa i dhënë përgjigje a bën apo nuk bën. Ai vendosi me dialog. Dialogu ai që përcakton fund. Rezultatin final. Dhe kjo është ajo që pejgamberi vazhdimisht e kërkonte. Dhe gjithashtu Zoti në Kur'an i tha pejgamberit sa: "Wala tujadilu ahla al-kitabi illa billati hi ahsan." Mos polemizoni me i thartë e libet, ndryshe përveç në mënyrën më të mirë. Kjo nuk është vetëm udhëzim për dialog, mirë po edhe për mënyrën e dialogut që të jetë me të vërtetë me kulturën më të lartë. Po, sepse edhe në shqip fjala polemizim dhe dialog kanë konotacione të ndryshme. Polemizim ka një ngarkesë negative sepse bëhet fjalë për një shernaj, po marrim fjalën tjetër nga shqipja, por nuk e dia përputhet me kuptimin arabisht të dy termave, se ju e dini më mirë, dhe tek dialogu ka një konotacion pra që është me ngarkesë pozitive. Pra bëhet fjalë për një komunikim etik të dy njerëzve, pra mos polemizoni, mos bëni shernaj, por dialogoni, kështu mund të përkthehet. Po dhe përmend fjalën polemizim në kuptim të ngacmimit të argumentime. Mirë, po pjesa në rregull është edhe në shqipe kjo. Pra kur themi ne po polemizojmë, nuk është njësoj si ne po dialogojmë, sepse ne po bëjmë shernaj në polemizim, ndërsa në dialogim ne po komunikojmë brenda një etike për të gjetur të vërtetën. Edhe fetarisht dialogu është i lejuar, i kërkuar, madje edhe jemi të urdhëruar për dialog. Deri në një nivel caktuar. Kur ky dialog pastaj domthonë eskalon deri në situatë sa që njeriu nuk është vetja e tij më. Pastaj duhet ndot të rreqë. Pastaj duhet më të rreqë. Këtu është ajo tash nëse gjithsesi mund të shërojmë fjalën polemizim. Nëse epilogu përfundimtar është armiqësia, pra ka degraduar në polemizim dialogu. Dhe është mbjellja e urrëties dhe rënimi i urave të komunikimit, aty duhet më ndërpim me njerë më të rrjek apo. Domthonë dialogu na mban afër një tjetrit
Në momentin kur eskalon në diçka tjetër, atëherë ka dhe një porosi profetike që thot kush e le polemizimin, pra jo dialogun, por polemizimin, edhe kur ka të drejtë. Kur ka të drejtë, po i garantohet një vend i lakmueshëm në xhennet. Shiko, kjo duhet jetë, kjo është peshë e madhe, kjo është sfidë e madhe, edhe kur ke të drejtë. Pra e drejta është me ty, të gjesh forca, të gjesh... Kjo bëhet fjalë nganjëherë për një të vërtetë që realisht mos dalja në shesh të saj nuk bën dëm. Për shembull, kemi rënë mos ujdi rreth një çështje sakto ditore për shembull. A ishte kjo makinë e këtij tipi apo këtij tipi? Edhe tash në debat ajo nuk ka kosto sociale, te ke fundit fare, po. Veçanërisht për shembull në familje, në rrafshin bashkëtorë apo. Për shembull njëra palë, për shembull bashkëtorë apo bashkëtorë, për t'ia bërë çefin të mirë hiq duan nga vërtetë, nga se nuk ka kosto, nuk ka efekt. Nuk ka në çështje që nuk kanë kosto. Mirë, po kur kanë kosto, duhet pastaj tjetër konsiderat dhe tjetër çështje të kemi. Mirë, le të referohemi pra nga global ta bëjmë pak çështjen pak lokale, Besart. Pra, ti referohemi shoqërisë tonë. Duket sikur shoqëria shqiptare në përgjithësi edhe ajo kosovare ka një afsh për polemizim më tepër se sa dialogim, i cili vjen në mënyrë vertikale, pra kur themi në mënyrë vertikale vjen nga niveli më i lartë ku politika vetë nuk e ka të latuar dialogun, po e ka polemik dhe pastaj shkon deri në shtresëzimet e tjera, deri në nivelet më të ulta sociale, të shprehura më së qarti pastaj edhe në rrjetet sociale. Si e shikoni? E shikoni problematik? Ku çalon? Kush janë defektet? Mos është mbi ngarkesa nervore e jona pastaj që shprehet edhe në këtë mënyrë dialoguarit? Fillimisht faleminderit për ftesën, është kënaqësi me fol për një temë shumë të mirë, në qoftë se ajo dialogu shkon në premisa të mira, por është mjaft komplekse nëse ajo shkon në drejtime jo dhura. Tek shoqënia jonë është pak e vështirë me cilësuesin një debat të mirë ose të keq ose të mirëfillt ose jo të mirëfillt, për shkak se jemi në një shoqëni që kemi të kaluar, jemi dalë që 2 dekada nga lufta. Jemi traumatike paksa dhe nuk jemi shumë me trendet e reja debateve të ardhjeve të reja, domethënë prej demokracive shoqërore që vijnë sidomos nga Evropa. Tek temat sociale që vinë, shkurtimisht me përmend që pjesë përbërëse, siç dihet, e shoqërisë është familja, edhe pjesë përbërëse e familjes është individi, edhe individi këto është para 2 entiteteve, njërit politik që është shteti, domethënë organizimi politik që është jashtë familjes, edhe tjetri që është personal, që ka një sovranitet më të madh pak tek familja, që është më autoritar në momentin që ai del jashtë oborrit, që më thonë bukfal, ai bëhet një person publik. Te këto, para se me dalë të debate, ai kur bëhet person publik ka disa obligime shtetërore që i duan, qoftë rregullimin i rrugës, qoftë një vërtetimi, qoftë kur të bëhet subjekt, domethënë prej çerdhës, shkollës, fakultetit, edhe punëve profesionale, domethënë ka ai disa detyra ndaj të mirës së përgjithshme. Këto pra nuk e ka privilegjin që e ka në shtëpinë e vet, edhe këto lindin dasit. Shoqëria jonë, si çdo shoqëri, shumica shoqërive tjera nuk janë uniforme, domethënë nuk janë të njëjta, kanë grupe ndryshme, qoftë fetare, qoftë çfarë do qoftë, politike, ekonomike e tjerë, edhe kjo shoqëri ndërtohet, domethënë prej këtyre grupeve që është e pamundshme dhe pashmangshme që mos më prodhon ndonjëherë polarizime, për shkak se çdo kush që e trombeton për vlera që përfaqëson këto, tenton që ato ti bëj sa më gjithëpërfshirëse. Kur ndodhen debatet, dialogimit nuk janë në nivel duan, për shkak se këto janë 2 lina që mendojnë debatet, njëra është përfaqësues civil, qytetar, dhe njëra është përfaqësues institucional. Është fatkeqësi që ende ne nuk kemi arritur që debatin shoqëror, debatin civil ta vëmë në një pikë më të lartë se debatin institucional. Edhe pse debati institucional është pak më përgjithës, është pak më në mas, ka entitete shumë të fuqishme që trumbetojnë për ta, siç janë një pjesë mediat, por debati civil do të më kanë shumë nivel pak më të lartë. Për arsye se bën një farë balancimi ndërmjet civilit edhe ndërmjet institucionet, edhe kështu temat çfarë do qofshin ato. Edhe që janë edhe më komplekse mund të mos zgjedh, po që ekziston një debat edhe një frymë dialoguese më e mirë. Ju si e shikoni rrjetet sociale në një farë mënyrë si ndihmëtar i debatit, i dialogut, ndihmëtar në kuptimin, rrjetet sociale ju kanë dhënë çdo kujt mundësinë që të shprehet. Mirë, po këtu pastaj me çka kam vëretur unë, këtu
këtu kanë lidhur dhe problematikat sepse aty pastaj vinë grupe shoqërore të frustruara, njerëz me probleme që deri diku ju jepet një armë edhe pastaj kjo armë qëllon lart edhe poshtë. Si e shikoni pra efektin e rrjeteve sociale në atë skenografinë e përgjithshme të dialogut shoqëror? E ka dëmtuar, e ka cënuar, apo është bërë ndihmëtar? Kur i ndova domethënë debatin edhe përfaqësimin e nivelit ndërmjet qytetarëve, civilit edhe institucionet, këtu tek qytetarët janë dy pika që unë mendoj që qytetarët, domethënë shoqëria jonë është në një anë është më inferiore ndaj të bëma domethënë institucionet, mënyrët dialoguese, përfaqësimet etj, edhe në një anë ka bërë pak më të dhënshme shoqërinë ndaj temave që prodhon institucione. Ndërmjet dy polarizimeve, shoqëria në aspektin e veprimit është shumë inferiore karshi institucioneve ose nivele më të larta që prodhohet debate, ndërsa ka zgjedh rrjetin social, në Facebook që është tërësisht personal, me bën një farë lloj narrative më radikale, pak më të dhënshme, por që në realitet nuk është shumë e dhënshme për shkak se s'ka prodhuar ende ndonjë çarje ose ndonjë debalancim social. Unë shoh pak këtë aspekt tek aspekti ligjor do të rregullohen këto gjëra, për shkak se tek ne nismetarët debateve janë dashur pa dashur janë mediat. Ne jemi edhe këto për një media, jemi ardhur me bën një debat të mirëfillt, por ka edhe debate që fatkeqësisht ende prodhohen për agjentura të caktuara, politike, fetare, ideologjike, identitare, që nuk i shërbejnë gjithë përfshirës gjithë shoqërore. Domethënë nuk Unë mendoj që më tepër është çështje etike, pavarësisht qëllimeve, agjendave është çështje etike, sepse një njeri mund të përfaqësojë një agjendë dhe çdo njeri mund të përfaqësojë një agjendë. Nuk është ndonjë problem të përfaqësosh në një agjendë. Që për ty mund të ishte drejt, pse të themi agjendë, mund të themi kaos, qëllim, kemi disa terma. Për tjetrin është e padrejtë. Dhe nuk është kusht që palët të mirë kuptohen pa tjetër dhe të binë dakord në këtë botë. Çështja është ke etika, ke mënyra se si e ndërton ti një dialog për të ofruar argumentet tuaja, sepse si thon nganjëherë palët, shiko, unë nuk e bëj dialogun me ty, sepse ti je pozicionuar aty, unë jam pozicionuar. Unë e bëj dialogun në një garë me publikun, që të vërtetën time t'ja përcjell publikut, është dhe kjo pjesë. Por ka ndodhur, për shembull, jo më koti potencoj rolet sociale sepse janë bë prijetare të dialogimit shoqëror, ka ndodhur realisht që njerëz që në një moment caktuar u ka ardhur fati dhe ku ardhur puna të marrin përgjegjësi shtetërore, institucionale, janë detyruar të fshin statuset e Facebookut, që kanë bërë. Madje po shifja dje një status i njeriu që ndëron dhe ka synim të merr poste shtetërore dhe thoja me vete, nëse ky nesër do merr një pozitë caktuar shtetërore, çfarë do të bëjmë me këto statuse që nuk përkojnë me atë çfarë ai pretendon? Do të jetë i detyruar të fshijë sepse nuk përkojnë. Pra kush e ka prish këtë kulturë dialogimi dhe kush duhet të jenë ato premisa, si thuash, për ta mbajtur këtë dialog në kuptimin e shëndetshëm shoqëror. Mundesh. Fillimisht mendoj që kjo që po e shohim sot nga mënyra si dialogohet për tema që dialogohet është thjesht një reflektim i diçkafit. Aja është një tregues, aja po tregon për diçka që realisht problemi është dikun tjetër. Muhamedi alayhis salam në një hadith në ka thënë min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nga islami i mirë i një njeri i kompletuar është që të braktisë atë që nuk i përket. Është kulturë e besimtarit që të mirët me atë që i përket. Do ne fillimisht nuk dim çka na përket dhe çka nuk na përket. Ktu kufion gati sa të zhdukur. Njeriu sot nëse e pyet për shembull, në këtë shoqëri ti si neve, çka të përket ty, vështirë ka. Më shumë din çka nuk i përket se që i përket. Dhe kjo është problem. Këta janë rrënjët e problemit, sepse qëllimi është të kapen rrënjët. Po, mendoj që këtu është problemi. Ne duhet tash ta ndryshojmë qasin. Qasja që është të informojmë individin çka të përket ty. Dhe kur e din çka i përket, dialogon në atë që të përket, nuk prish punë, por dialogon në atë që të përket, ai është problemi jot. Nuk ty të përket ajo që është ndërlim me përgjegjësinë tënde, me kompetencët e tua, me ndikimin tënd. Dhe unë shoh sot për shkakun shumica e njerëzve dialogojnë rreth tema që nuk kanë ndikim to. Dhe është kjo huqje. Nga se pse flet për tema që nuk i ndikim fare në to apo. Nuk të pyet askush për to. Realisht nuk je ekspert i saj, nuk je referencë. Është humbje kohë atëherë apo. Nga se nuk po pasurohet me të debati, po ngarkohet. Dhe me një rast, një nga dietarët e hershëm Ibn Hajeri rahimullah, ka qenë dietar i madh, thot
po të heshnin ignorantët, do të paksoheshin librat. Atë kuptim domthon ata kanë nxjerr dilema, debate të panevojshme që dash nganjëherë me shku libra të panevojshme për sqarim të diçka, po për hatër të opinionit. Dhe nganjëherë ne detyrojmë që më marrë me disa çështje periferike të panevojshme që ndoshta edhe na zhvendosin nga agjenda e duhur që duhet me njek për shkak se dikush fut aty tema të panevojshme. Dhe mendoj që kjo ka shkaktuar pas një deballans shoqëror, ka shkaktuar edhe humbje të etikës edhe të moralit të gjithçka, por si manifestim i këtij problemi. E para, e dyta është më rëndësi me kuptu se në islam njeriu është qenie e përgjithshme dhe gjithmonë duhet mund nga ky aspekt. Ki me don llogari. Prandaj Muhamedi sallallahu ka thënë men kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Unë që kjo është më të vërtet rregull i artë në këtë që po flasim ne. Kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le të flet mirë ose le të hesht. S'ka opcion tretë. Ose do flasësh mirë, domosdoshmë. Kjo do të jetë kredoja e çdo dialogimi në çdo nivel që do të çdo nivel. Fol mirë. Të flasësh mirë është të flasësh me dije. Të flasësh mirë do të thotë të flasësh atë që të përket. Të flasësh mirë do të thotë ta thuash atë që duhet, si duhet dhe kur duhet. Kjo është urtësia. Dietarët kur kanë definuar urtësinë, e që realisht është më shumë e ndërlidhur me të folurit sesa me të vepruarit, të folët e urtë kanë thënë, ta thuash atë që duhet, në mënyrën që duhet dhe kur duhet. Dhe çdo element që mungon nga kjo realisht të zhvendohet nga urtësia. Vendimi është i foli pa matër, jo i duhur. Ne nganjëherë mjaftohemi te ajo që të flasim atë që duhet. Po mirë, ti po e flet atë që duhet, po ndoshta jo si duhet. Dhe kjo e prish edhe këtë që duhet. Ndoshta ti po flet atë që duhet, edhe si duhet, po jo në kohën që duhet. Në gjitha këto janë me rëndësi me kuptu. Për më na tregu qartë se nuk është thjesht pjesëmarrës në këtë dialog. Nuk është shumë e thjeshtë që ti të japësh mendimin tënd, nga se ka përgjegjësi, nëse jo tek njerëzit, te Allahu xhalla xhelaluhu. Allahu thot në Kur'an: "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Nuk e nxjerr njeriu një fjalë e që nuk ka kujdestar të shënojnë. Ki më thon llogari, pse e tha kët? Pse e shkrove kët? Kush tha me thon kët? Mund të kesh përgjigje të duhur, shpëton, po çka nëse nuk ke? Mendoj që këtu janë gjëra të rëndësishme me kuptuar se besimin në Zotin, besimin në llogaridhënie, kultura e besimtarit e mësojnë që të dinë kur të flet, si të flet dhe për çfarë të flet. Besart, sa aktiv je ti në dialogim dhe në rrjetet sociale vet? Personalisht jam shumë aktiv, si në media sociale, domethënë në mediume ndryshme, ashtu edhe në media personale, domethënë që janë disa ndryshme. Unë e shoh shumë të rëndësishme me dialogu për atë që mendoj që e përfaqësoj, gjithmonë duke pas një entitet të vrojtimit të shoqënisë, se shoqënia është nganjëherë shumë e madhe për personalitetin tonë mi përthëku gjitha temat, por unë mendoj që për shembull atë që jemi pak profesional, atë që bëjmë një aktivitet ngjeshëm me disa koncepte dhe me disa analizat që na përpunojmë me dalë me diçka tonën, e jo me ndodhe kundërta që me dalë me diçka personale mas nej varësisht konjunkturave edhe premisat që nisët që na detyrojnë shoqënia mas nej me përshtat atë mendim. E qartë. Ta sjellë përpara ekrani në momenti që vendos të shprehesh diçka, e cila mund të provokoj debat, dialog, polemik. Predispozita është që ta hedhish për ta ftuar tjetrin në debat mbi këtë çështje, apo diçka që nuk kam debat, nuk ka ç'debatohet. Kush është premisa jote individuale? Premisi ime kryesore është që atë që unë e shpreh publikisht, unë kur shkruaj diçka, e mendoj që krejt bota e sheh në aspektin se ajo është publike. Domethënë deri që aty është masa, edhe pse mund të më pa një vet, dy vet, domethënë aty ideja është që aty mund të më pa çdo kush. Të ekziston një ngacmim tek një koleg jam dhe dikush që ndoshta dikush e din një situatë caktuar, unë nuk jam duke bërë shumë profesionale dhe ai më kyç debat, ma tregu personalisht mu masës zgjerë dhe që më përfitu të gjithë. Pa pasur premisa nënçmuese ose përqeshe për sidomos për komunitetet caktuar ose grupet e marginalizuara të shoqënisë, na mendojmë që kur bëjmë debat do të më prodhu diçka që nuk ka qenë deri tash, që është e mirë për gjithëve. Në për të mirën publike. Pra që të përfitohet për ati dialogimi që do të bëhet aty. Je shumë i ndjeshëm ndaj kësaj pike dhe përpiqesh të qëndrosh në konturet e dialogut parashqitur
në aspektet e polemikës, në aspektet e cicmiceve të ndryshme, të cilat pasurohen ose ndiqen nga fraza që kanë edhe pak cinizëm brenda, edhe pak ironi brenda, se duhet dalë pastaj edhe tek pjesa e ironisë. Faktikisht... Apo dobësia njerëzore bën që edhe ti të rrëshqasësh nga njerë? Faktikisht, individi është trombeton për atë që fshihet, domethënë, pas një institucioni caktuar ose pas një vlere caktuar. Është shumë e rëndësishme që ne vlerat e individëve mos i përqeshim, po të mendojmë që ato ku janë, që ata mendojnë që janë të mira, në fakt mundën me qenë jo të mira, na më mundu që në mënyrë dialoguese, në mënyrë shumë të mirëfillt që me bërë një debat ose një dialog shumë, me një mas komunikuese shumë caktuar që me e nxjerrë, domethënë, prej aty në vlerat atë individëve caktuar. Mendoj që jam pak radikal edhe ndaj prodhimeve të elita politike që i bojnë debatet, që këto për mendimin tim janë një mas shumë të madhe, janë shumë kundër kontekstit sociale, kundër shoqërisë, madh që janë pa nevojshme disa tema që shoqëria merret me mujt tonë ose faktikisht edhe me vite. Po, në sfidat e dialogut, besoj që një sfidë e madhe e dialogut është pikërisht edhe pjesa e komuniteteve të besimtarve, sepse normalisht duke qenë nën presionin e direktivave, e etikës fetare, aty pastaj fillon dhe sfida e madhe e këtij krijimit të dialogimit. Sepse ku shikojmë një njeri thjesht që nuk ka ndonjë status të caktuar ose nuk ka referencë të caktuar dhe nuk mund t'i kërkojmë llogari, po ku shikojmë normalisht njeri që është besimtar, pra që i referohet një set i vlerave të caktuar, mirë po nuk e shpërfaq më pas këtë dhe në sprovën e parë, që është dialogu më e thjeshta, dorëzohet, sigurisht që kjo sfidë bëhet e vështirë. Këtu pastaj unë do t'ju drejtohem për ndihmë për ta shtjelluar dhe a i shikoni ju me shqetësim këtë gjë dhe më pas do t'ju pyes ose merreni si pyetje mbajeni edhe tek elementi që nga njerë dialogu ka dhe ato linjat e lehta, të rënda ose të lehta të ironisë, sepse njeriu mendon që mesazhi më të mirë dhe që mund t'i vijë, mund të bëhet ndihmëtar për shprehjen më të saktë të asaj çfarë mendon, mund të jetë pikërisht edhe loja me ironinë. Unë do shërbej me një thënie të një dietarit mençur i cili thotë se njeriu është i fshehur pas gjuhës së tij. Do të thonë ne nuk dimë çfarë ka në shpirt njeriu dhe nuk duhet ta paragjykojmë çfarë ka në zemrën e tij. Mirë, po fillojmë me vlerësu njeriu pasi që të flet ai. Dhe dua të shërbejmë në këtë rast me një ngjarje interesante shkurtimisht ta them që i ka ndodhur dietarit të njohur Imam Ebu Hanifes, Zoti i mëshiroft, i cili një ditë në xhami u shpjegonte njerëzve për kohën e namazit dhe fillonte me shpjegua se si falet namazi sabahut. Dhe dihet namazi sabahut hyn kur del agimi, domthonë kur lind agimi dhe përfundon kur lind dielli. Kjo është koha e namazit sabahut. Por njeriu Ebu Hanife ndërkohë duke shpjeguar për këtë temë u fut në xhami dhe u bë pjesë e asaj ndaje, një njeri i cili duke jashtëm duke shumë njeri i ngritur, intelektual, në kuptim të veshjes së tij, në atë kohë kishte vesh të posaçme njeri i dijshëm dhe posa e pa nga ana jashtme e vlerësoi shumë. Dhe Ebu Hanife, Zoti i mëshiroft, e kishte këmbën e smur dhe nga liria, nga nxënësit e kishte shtrirë këmbën. Por kur erdhi ky njeri në pamje të jashtme, e respektoi dhe e vlerësoi sipas të jashtmes dhe tërheqi këmbën apo. Përfundoi ligjërata dhe imami po kërkon tash nga të pranishme që të pyesin për paqartësitë. Dhe në befasi ky musafiri jon tash po kërkon një pyetje ta bën dhe tha, e çka nëse për shembull lind dielli para se me hy sabahu. Kjo është e pakapshme, pa logjikshme. Si ka mundësi apo? Ai mas parë lind agimi, pastaj di kjo është rregull kosmologjik po si ka mundësi të lind dielli para agimit, është pa mundshme. Po ignoranca e tij ishte deri atë mos që nuk kupton ta çfarë është agimi, as çfarë është dielli apo. Tha Ebu Hanife rahimullah, kësaj çështje i thën ta shtri këmbën timon. Atë kuptim përfundoi respekti për ty deri në këtë fazë. Unë kështu ganjëherë perceptoj edhe atë çfarë ndodh në rrjetet sociale dhe kur muslimanë diskutojnë. Mund të gëzojmë një respekt madh te njerëzit, si besimtar devotshëm, por kam frikë se po e humbim këtë respekt tek njerëzit momentin kur ne po flasim dhe po shpërfaqim domthonë nivelin e ulët intelektual, mungesën e durimit, turësisë e shumë të tjera që realisht është dashur ne të jemi ata që këto i promovojmë. Dhe shpeshher kam qenë i zëshëm këtë drejtim, domthonë edhe në rrjetet sociale, në televizionet të ndryshme, kam ftuar besimtarë që mos të përfshihen në debate të ndryshme, që realisht mund të tingëllojnë si provokim apo çka do qoftë.
Lërini njerëz kompetent klasën për të punë. Në qoftë se njerëz kompetent heshtin, ata e shohin të udhës që mos debatojnë. Pse duhet ju pastaj të ngrit në emër ty dhe të fletni apo? Dhe pastaj po degradohet. Fatkeqësisht ku po përfshihet pastaj edhe karakteri njeriu, unë mund të kem mos pajtim me filonin, ai mund të mashon dhe fen time. Dhe këtu është debati me të. Mi po jo tash të hulumtojnë të kaluarën kur ka qenë baba i tij, e gjyshi i tij, e ku merr paratë, çfarë bën ti. Mendoj kjo është degradim që nuk na takon neve si musliman bim në këtë nivel. Mua më intereson kjo dilemë që ti e ke prezantuar në treg, apo me që tregu i hapur, edhe do të marr pjesë në këtë treg me analizën dhe me argëmimin tim. Mirë, po të kalojmë në ato domethënë që janë në nënçmim dhe përbuzë, nuk na takon neve apo. Madje edhe qoftë tjetë në forma të ndryshme të një ironimi negativ, po them, kushtimisht apo. Nga se mund të lëndon dikën. Mund të na tingëllon neve provokim, mund të jepë njeriu në dilemë të caktuar që duhet shëruar. Kush kështë me paramendu se njeriu që vjen me kërku leje për amoralitet dhe pejgamberi e pranon dhe po në rregull dhe i shpjegon. Ne nuk do ta bënim këto kurrë. Ne do ta dëbonim nga neja, do ta cilësonim se ndonjë spion e ka pru dikush i paguar, ka agent na turbullon këtu neja neve, e shumë spekulime që jemi të gatshëm të bëjmë kështu. Atë mendoj që duhet mbetë shembull për neve figura e pejgamberit alayhis sallam. Madje vëllai nderuar, dini atë mos pejgamberi pranonte të dialogonte me njerëz që kishin dilema serioze për Zotin. Në ndinë atë ma sa që vini dhe ankoshën të këpëgamerë sëmë, më dërguar Allah, po mbjen një dileme t'ilë. Para në përshamu tjetë dilema kush e krej Zotin. Kjo dileme rëndë. Dhe realisht në aspektin fetar është endishme edhe me diskutu, ka kemi janë gjithë soj punë. Me gjithat pëgamerë prante. Sot ka të rinë që kanë dilema, dhe ndoshta nuk gjenë referencë të duhur, ndoshta ndonjë hoqë i ka bërti dikun, e ka në tjejë normal, ti si besimtar me pasë mendime dhe është mbyllë. Dhe mbyllë tash realisht po kryen dialog të brendshëm, po të pasuksesshëm. Dhe po befasojmë kur dikush po del me këtë mendim ose me atë mendim. Pse e kemi ngulfat dialogun apo. E kemi nënçmuar njeriu që ka dashur me shpjegim mendimin e tij. Dhe mendoj që duhet jemi të hapur, nuk ka në Islam temë që nuk guxojmë të diskutojmë rreth saj. Absolutisht. Të gjithë janë të hapur. Ne e kemi versionin tonë, e kemi ofertën tonë. Ai ka drejtë me mënyrë çfarë don, ne ja shpjegojmë atij. Njerëz kanë diskutuar tek version thash, edhe për profecinë e tij apo. Pse je ti pejgamber? Atë kjo ka qenë dialog apo. Pse të ka dërguar Zoti ty? Pse nuk e dërgoi filonin për shembull? Edhe kjo ka qenë temë e diskutimit. Madje edhe për Zotin, edhe për shumë tema tjera. Ne duhet jemi të hapur dhe asnjëherë mos të ngulfati me paragjykime dialogun. Kjo na takon neve, çfarë bën tjerët nuk është e jona. Po nëse ne si besimtar duhet me të vërtet shumë me përgjegjësi të madhe të reflektojmë ndikimin e mësimeve të Kuranit dhe të hadithit në sferën e dialogut. Realisht jemi ata që flasim, jemi ata që mendojmë, jo ata që pretendojmë dhe ata që deklarojmë. E qartë. Ju keni vetë personalisht të pyes për diçka që është e sferës personale në rrjetet sociale nuk jeni aktiv, nuk keni zgjedhur të jeni aktiv. Unë kam një faqe në Facebook, po është faqe publike, aty vetëm publikoj domosdoshmë ligjërat e mia, por nuk jam aktiv. Nuk je aktiv, nuk jam bukur. aktiv. Pra dialogime, gjëra me fjalë nuk e preferuar deri tani. Jo, dialogoj, por për çështje vetëm që janë çështje të aspektit fetar. Pra si arime të ndryshme të kërkohet dikush një ndihmë, një çështje të caktuar dhe ti pastaj përgjigjesh me fjalë vetëm në sferën e shërbimit. Te kalon në këtë dimension, mirë po jo në publike në Facebook. Jo në publike. E kuptoj. Në ndet caktuara, vjen ndonjë djalë ka dilemë caktuar, pse jo diskutim, ndodhin këtu. E qartë. Ama besoj e ke vërejtur hapësirën. Po, e për cilë, e vazhdoj vazhdimisht, po, e vazhdoj. Si e ke vlerësuar? Pra, ka trishtuar? Si e shikon hapësirën? Marrim rrjetet sociale se me që ato janë në trend dhe ato janë shpërfaqësit kryesor të kulturës ose mos kulturës së dialogimit në një shoqëri sot. Nuk mund ta mohoj se ka gjëra pozitive, ka të mira. Është një rast i mirë që të njohim disa njerëz që kanë qenë të panjohur. Nuk është dhënë rasti që të flasin. Tash e ka mundësinë dhe po e njohim, po befasojmë për shkak kur po shohim një djalë tri që ndoshta në ndet tona ka qenë i heshtur. Po. Sepse edhe komunikimi publik ka qenë i kufizuar brenda, po. Ka mundësinë e komunikimit ose të folë kanë pas njerëz caktuar, në vetë caktuar, për arsye të caktuara. Tash kjo ka mundësinë që edhe njerëz të tjerë të dalin në mejdan dhe kjo është e mirë. Mirë po, në anën tjetër jam i zhgënjur dhe jam i shqetësuar nga se nga një mundësi ideale, me të vërtetë nga një mundësi ndoshta pa përsëritshme që të reflektojmë vlerët e fesë tonë, ne nga një po e bëjmë të kundërta dhe kjo po m'dhan. Domethënë, të kishim qenë të varfër, e kisha pranu, jemi të varfër dhe kjo është realiteti jonë. Mirë po,
një kulturë dhe një fe që kemi me të vërtetë të ndërtuar në dialog dhe me nxitje të vazhdueshme për dialog, me argumente të pakontestueshme dhe me një të vërtetë që s'friksohemi asnjëherë se mund të sfidohet, apo të jemi kaq të lkundur në dialog, kemi kaq ofanziv në kuptim të përzimit arrogant të argumenteve, që më shumë del në shesh forca e muskujve dhe aftësia e goditjes dhe nënçmimit, se sa argumentet kjo më shqetëson. Nga se realisht nuk po e shfaqim atë që e kemi, po e shfaqim atë që nuk e kemi. Nuk e kemi. Nuk po tregojmë ata që jemi, po tregojmë ata që nuk jemi. Dhe kjo është shqetësuese, padyshim. Besart, ka modele të mira dialogimi shoqëria? Ka. Shoqëria gjithmonë në nivel lokal, po flasim, po ju më thonë edhe në nivel... Ka... Sepse sot edhe liderët botëror komunikojnë sot me rrjete sociale, hedhin mesazhe dhe përfshihen në polemika. Ka, edhe pse në mas të vogël, po ekzistojnë, për arsye se kur të prodhon diçka se për debat, do më thonë për shembull në Mitrovic, në qytetin ku unë veproj politikisht, një organizatë që unë jam pasaj, do më thonë bëjmë hapim debate ndryshme për nivelin lokal, për përfaqësimin lokal, edhe kur e ka pa institucione këtë agjendën tonë që e keme, do të thonë na ka trajtuar më ndryshe pak. Jo në atë aspektin që na jemi në bazë tendenca, në bazë të paragjykime. Pra kur jeni qasur me një etik, me një dialog, a ka pasur efektet e veta? Po, pozitive. Kjo mendoj që me marrë si mostër edhe për nivelin ma gjerë, që do me thonë na më merë me një çështje të caktuar, çfarë do qoftë, ekonomike, politike, sociologjike, me trajtu temë, me disa vite ullumtim dhe analiza, mendoj që na kemi arrit një efekt që me bani debat ma cilësor edhe ma përmbajtësor. Pastaj edhe shoqëria kur të kyçet, kur të sheh, domethënë nivelin, mësoj edhe ajo komu vedisu për kërkesat e vetë. Domethënë nuk kanë me prodhu ma situata shumë komplekse që siç janë. Po pra është e qartë, por është e dhimbshme që në gjithë e pranojmë dhe këtu nuk ka si diskutim që elita politike në aullat e veta të komunikimit, ku më kryesorja është parlamenti, sepse ne aty e shikojmë mësë shumëti edhe fushat elektorale, por në parlament nuk e përcjellin atë kulturë dialogu dhe madje përkundër kësaj përçojnë dhe një stres edhe përçojnë një model jo të mirë tek shoqëria. Na pëlqen apo s'e pëlqen, ajo është sistem referencë sepse vëmendja shoqërore është e përqendruar, ne nuk kemi si shoqëritë e tjera më demokratike në një aspekt etik ku nuk merret kush me debatin politik, ne merrem me debatin politik dhe deri diku është e dhimbshme të shikosh që modeli që na vjen nga ato që kanë përgjegjësi dhe që kanë fate në dorë është një model etik në radhë të parë, sepse është çështje etike. Dialogu është çështje etike, nuk është një model i mirë. E shikoni dhe ju hoxh me shqetësim këtë? Unë tash në përgjithësi e shikoj me shqetësim pikërisht nga fakti se... Mirel, je për atyre që do ta fikësh televizorin kur vjen. Po, pavarësisht qëndrimit që njëri e merr, domthonë a e fika, nuk e fika, a përse nuk e përcjell, kjo është realiteti. Ne ka të futim kokën në rër, nuk e ndryshon këtë realitet. Ose ti thua shmime e lem. Po, unë mendoj që ne duhet, unë jam gjithmonë për ato që domethënë duhet lëvizim. Ne duhet që t'japim model të mirë, të dialogut të mirë. Do më thonë, në qofë se, për shambull, tash kushtimisht, po thamë kështu, klasa politike nuk po jap një model të mirë dialogu, duhet klerët fetar të japin këtë. Mendoj që duhet që debati, diskutime, dialogu tjetë në nivel të klerëve fetar, me të vërtet ai që realisht jep pasion e duhet një dialogu, si duhet shoqëria me dialogu. Edhe atër kur ka dhe dallime serioze, si të kalohen dhe si diskutohet rreth tyne. Prandaj edhe në këtë nivel mendoj që nuk është duke u zhvilluar sa duhet ky dialog, nuk ka bashkëpunim sa duhet, mendoj nuk mungon, mirë, po nuk është sa duhet, për asë jemi të ftuar si pres fetar, timi prezent në probleme shoqërore dhe të diskutojmë bashkarisht për to, mendoj që nuk jemi sa duhet prezent atje ku duhet. Dhe tani njerëzit nuk kanë edhe mundësi që të shërbejnë me mostrat mjaftueshme. E kanë një televizion dhe ajo është i tëri që tregon si duhet të jetë dialogu. Por mendoj që në anën tjetër edhe ajo që para parlamentit, ndoshta po ngulfat ose edhe po e devijon kulturën e dialogut është pikërisht edhe ambienti familjar. Ne kemi një fatkeqësisht një autoritatizëm të madh në familje ose pavarësi shqetësuese.
Ose kemi dy ekstreme, dy ekstreme. Ose kemi ngulfatje, domethënë të dialogut ku prindi merr vendim autoritar dhe s'pyet asken, as nuk konsulton fëmin, madje burri as gruan dhe mbyllet e tëra me mendimin e tij, ose kemi një shturje ku aty në familje bën kush çfarë të don. Mendoj që mesatarja është që duhet me pas autoritet, çdo kush i ka për se veta, mirë, po përderisa bëhet për vendim që na përket të gjithë familja, duhet që ta ushqejmë vendimmarrjen me dialog. Prindi s'prish me marrë mendimin çfarë mendon ti për këtë. Mendoj që fillon nga gjërat më të thjeshta. Në pushim nëse do të më shku ne kemi problem. Për shembull, nuk ndoshta shkohet në pushim atje ku i pëlqen babës. Po ndoshta si pëlqen fëmijët, duhet më shku me dhunë atje për shembull. E deri te aty për shembull përzgjedhja edhe profilit të së ardhmës. Nga një prind imponon djalin, shkon kët deg studioja nga se ai mendon kështu duke mos i pas parasysh talentin e fëmijës ose duke mos e pas parasysh për shembull aftësitë e tij e kështu me radhë. Por mendoj që pikërisht mungesa e kulturës së dialogut po gatuhet në familje, pastaj po del në shoqëri, po del në institucione e deri në nivelin më të lartë që e përmendë që është edhe parlamenti në këtë rast apo. Prandaj mendoj që nuk duhet shumë të shqetësohemi çfarë bëhet atje. Por duhet shikojmë çfarë mund të bëjmë për ta ndryshuar këtë. Pra aty ku ti ke mundësi. Andaj merru me atë. Dhe për mua më shumë shqetësuese është ndërruar ajo që cika edhe në fillim, se njerëzit mirën me atë që nuk u përket dhe atje ku nuk ka të ndikim. Dhe shkon jeta hoq. Nëse mirën me atë që na përket dhe aty ku kemi ndikim, gjithmonë do të ketë përparim. Nga se unë kam ndikim familjen tënde, ushtroja pra aty ndikimin tënd. Pse po tenton me ushtru ndikimin tënd atje ku nuk ke ndikim, ndërsa atje ku ke ndikim i ke lënë njerëzit domthonë të paorientuar. Dhe kështu gjithkush bën. Edhe në nivele më të larta. Mirë me probleme për shembull globale, ndërkombëtare, kriza të caktuara, ndërsa nuk kemi në gjendje me i pajtu dy njerëz të mahallës tonë. Dhe mendoj që kjo është shqetësuese dhe kjo është problem. Ishte nisi ky dialogim midis nesh, ky emision me këtë kumët në fillimin e emisionit dhe përfundon pikërisht me këtë si mesazh mjaft kuptimplot ku Hoxha i nderuar na tregon se ku janë rrënjët e asaj pastaj që nga dialog shndrohet në polemik ose që duhet kthehet nga polemika në dialog dhe janë ke njohje çështje, s'ke kompetenca dhe të marrurit me atë që të takon. Lum kush e kupton këtë. Faleminderit Hoxha i nderuar Enis edhe ju besar për mendimet që sollët dhe mesazhet që përcollet nga ky emision i radhës Nektar. Bashkë miru takoshim. Faleminderit.